Raportimet e juaja që i bëni në baza ditore në adresën Juflet Prishtinës, të cilat gjithmonë i raportojmë në adresën e Juflet Prishtinës në Facebook dhe bëjmë thirrje nga drejtoritë përkatëse dhe kompanitë përkatëse të komunës që të intervenojë dhe të ualësoj jetën dhe të zgjidhë problemet, ne do i shfaqim tani në kuadrin e rubrikës Spionët e UFP-s. Regjia, lutem, nëse jemi gati, fillojmë me problemin e parë. Pikërisht edhe në këtë rubrikë dominon problematika e menaxhimit të mbeturinave, për atë që folëm edhe në studio paraprakisht. Kemi të bëjmë me një deponi ilegale ku një muaj më parë Juflet Prishtina ka raportuar një deponi ilegale këtu në kodrën e Trimave që lidhet me Shkabaj, ku shihen dy automjete, pra qytetarë të papërgjegjshëm, të cilët kanë hedhur mbeturina inerte në këtë deponi ilegale. Madje kjo hapësirë ka dhe shtëpi banimi për rreth, pra ka dhe banor, ata janë ankuar që si pasojë kësaj gjendje dhe qenë të ndacak mblidhen ato dhe kanë pësuar edhe fëmijët e tyre nga sulmet e mundshme. Po e citojmë qytetarin, i cili është ankuar dhe ka thënë që a ka kush që i ndalon këta shpellar, të cilët po e dëmtojnë Prishtinën. Ne kemi bërë thirrje Inspektoratit të Kryeqytetit dhe Drejtorisë së Shërbimeve Publike, madje e diskutuam edhe në intervistën paraprake në studio. Vazhdojmë tutje pashtu me një problem të radhës, cila ka të bëjë me mosmirëmbajtjen e rrugëve të kryeqytetit. Pikërisht në qendër të kryeqytetit në lagjën Bregu Dielli, më saktë banesa të Bardha, bëhet fjalë për rrugën Rifat Berisha. Kto janë pamjet që na ka filmuar një qytetar, pra në çdo cep të rrugës ka mbeturina, qese dhe gjithçka tjetër dhe thonë që kjo është gjendje e zakonshme, tashmë kjo pamje e trisht është bërë pjesë përbërëse e rutinës së qytetarëve, derisa druajnë që kjo ndikon edhe në cilësinë e jetës së tyre. Pyllëm edhe pak me pamjet, pra problemet me mbeturinat janë halli më i madh kryesor i qytetarëve, bashkë edhe me fajin e qytetarëve të papërgjegjshëm. Vazhdojmë tutje, kemi edhe një rast tjetër me mbeturina, ku një qytetar hedh mbeturina inerte në këtë pikë, në rrugën Konstantin Kristoforili, rrugë lidhse me Muharrem Fejzën. Pra, këta qytetari cili është ankuar në adresën Juflet Prishtinës, ka thënë që këta persona meritojnë ndëshkim dhe ne ju kemi bërë thirrje organeve të rendit dhe këto pamje të tilla nuk janë të pakta, nuk janë të ralla në kryeqytet. Vazhdojmë sot me një problem tjetër që jo me mbeturinat, por me një problematikë që është në kupolën e Drejtorisë së Shërbimeve Publike, ka të bëjë me ndriçimin publik. Një qytetar ka thënë që nga muaji tetor i vitit të kaluar, rruga Hysni Curri ka mbetur në terr. Kjo rrugë është prapa shtëpisë së të moshuarve në Prishtinë. Derisa thotë ne nuk kemi ndriçim publik në rrugën Ismail Dumoshi, dritat vazhdojnë të qëndrojnë të ndezura edhe përgjatë ditës. Një rast kontroverze këtu, pra dikush nuk ka atën ndryqim, dërsa dykush edhe gjatë ditës dritat qëndrojnë të ndezura. Dhe krejt në fund kemi të bëjmë me komunikacionin, me blokimin e rrugve, kur veturat dhe shoferët pra blokojnë hapsiren ku në shiritin ku duhet të ndaloj autobusi i transportit publik, dhe këto jënë pamet që na vinë nga qytetarët në adresën në Juflet Prishtinës, ku thonë që qytetari që na ka shuar, thotë që pamje nga kryeqyteti, autobusi duhet të ndalet midis rrugës, sepse shiriti është i bllokuar nga veturat dhe taksit ilegal, dhe ne këtu e shojmë kudo në kryeqytet, ndonëse nuk kemi parë ndonjë aksion të madh nga komunarët.